Sjell një pjesë të situatës së shkaktuar si pasojë rreshjeve të shiut. Dhe do të zhvendosemi në Korçë me Lorena Hoxhën. Lorena, të përshëndes. Aida, të përshëndes. Çfarë ka ndodhur nga dita e djeshme, Lorena, si pasojë e rreshjeve të shiut? Si paraqitet situata atje? Në fakt, Aida, qyteti Korçës prej pasdites së djeshme dhe deri në orët e para të mëngjesit të sotëm është përfshirë nga një stuhi e rreshjeve të shiut, por edhe erës së fortë. Mëngjesin e sotëm në të katër anë të rrugëve të qytetit kemi pasur pemë të thyera, stola të dëmtuar, por edhe objekte siç është ajo një çatie në lagje numër 16 të qytetit të Korçës. Mëngjesin e kësaj dite, punëtorët e mirëmbajtjes të bashkisë të Korçës kanë dalë në teren për të kryer pastrimin e rrugëve nga pemët të thyera, të cilat kishin rënë si pasojë erës së fortë, ose për të prerë ato pemë të cilat rrezikohen, cilësohen si të rrezikshme. Gjithashtu në disa zona të qytetit të Korçës dje kemi pasur probleme me energjinë elektrike. Rreth 3-4 orë këto lagje kanë qenë pa drita, por që ne flasim, qytetin e Korçës nuk raportoi të ketë probleme me energjinë elektrike në qytet, ndërsa në zonat administrative të njësisë të Trebinjas dhe Dardhas, deri në këtë moment që po flasim, nuk vazhdojmë të mos kemi ende energji elektrike. Për fat të mirë nuk kemi dëme në njerëz, por kemi vetëm dëme materiale, siç ishin ato të pemëve të rrëzuara, stolave të dëmtuara apo edhe çatia e cila u rrëzua për shkak të erës së fortë. Pra zyrtarisht Lorena atje ka mbritur le të themi dimri, besoj janë marrë edhe masat nga familjet për blerjen e druve apo ndoshta përgatitja tradicionale ushqimeve. Po, Aida, në fakt temperaturat ditën e sotme janë ulur ndjeshëm, ka rënje të ndjeshme të temperaturave, familjet korçare po thuaj se i kanë bler të gjitha drut, edhe pse duhet thënë se metri druve është rritur ndjeshëm, krahasuar kjo edhe me vitet e kaluara. Ku një metër kub dru kushtonte 35.000 lek, ditën e sotme ka kushtuar 37.000 lek. Duhet të themi që edhe çmimi i gazit është në rritje, pasi ka dhe nga ato familje të cilat përdorin gazin për të ngrohur.